Emrat e rreth 600 punonjësve të SHISH janë publikuar nga Hakerat iranian. Lista si paraprindë një mesazh që nënvizon qartë se strehimi I opozitës iraniane në Shqipëri ka pasoja, krenar që strehoni terroristët, gjithashtu krenar për të mirëpritur pasoja që bëjnë njerëzit tuaj të vuajnë, shkruajnë Hakerat në rrjetin Telegram. Përveç emrave në listë janë publikuar edhe numrat e telefonit, emailet dhe pozicioni punës për një pjesë të madhe të punonjësve të shërbimit informativ shtetror. Dokumenti përmban edhe emrat e drejtuesve më të lartë të inteligjencës shqiptare. E sikletshme situata bëhet me emrat e agentëve të kundër spionazhit të SHISH, drejtori që merret me veprimtarinë e agenturave të huaja në vendin tonë. Depërtimi I hakerave deri në serverat e shërbimit sekret mund të ketë pasoja të rënda për shkak të informacioneve që mund të jenë marrë, ndërkohë deri tani nuk është deklaruar nga autoritetet shqiptare se sa është thellësia e sulmit. Hakerat iranian, të cilët prej kohësh kanë hyrë në sistemet tona online, kanë publikuar her pas here të dhëna sensitive për shqiptarët. Pak ditë më parë, po në rritin Telegram, hakerat publikuan të gjitha të dhënat personale të kreut të qeverisë, ndërtojan kartat e identitetit, pasaportat, adresa e banimit e të dhënat të tjera. Gjithashtu, ju bën publike edhe të gjitha hyrjet dhe daljet e kryeministrit nga Shqipëria, që nga viti 2004 e deri në 2022. Në këtë dokument janë të dhënat e 394 udhëtimeve të kryeministrit, një pjesë të cilëve me avion charter.